Regjistrimet pranë gjimnazit profesional të qytetit Elbasanit edhe këtë viti kanë të kaluar pritshmëritë. Ky fakt konfirmohet nga drejtori i këtij institucioni Leonida Haxhi Nikolla, sipas të cilit degët më të preferuara janë ato të teknologji informacionit, hoteleri turizmi e kuzhinës. Ka një numër të madh të regjistrimeve në degën e teknologji informacionit, është një nga degët më të preferuara për momentin. Ka një numër konstant që e ka ruajtur numërin dega e hoteleri turizmit. Ne kemi pas 192 numërin e regjistrimeve, ndërsa si numër është 230 tek profesionet e buta që janë hoteleria, tekstil, konfeksionet. Nga ana tjetër, nxënësit e shohin formimin e tyre profesional në këto degë si një mënyrë që ju krijon atyre mundësi punësimi në vendet e Bashkimit Evropian. Për çfarë degë studioni? Hoteleri turizëm. Atëherë, a mendon e keni zënë vetë këtë degë? Po, po, dëshira ime. Në të ardhme, kur të mbaroni studimet, do vazhdoni punën në Shqipëri apo mendoni edhe për jashtë? Edhe për jashtë, për një më të mirë tonë. Mendoj se jashtë, nëse është mundësia edhe këtu. Ndoshta. Mendoni se mundësit jashtë janë më të mira? Po, sigurisht që janë më të mira. Vazhdoni studimet në gjimnazin së Liçekës? Po. Ku çfarë degë? Hoteleri turizëm. Po, është një degë që dëshirova vetë dhe mendoj se është më mirë jashtë se janë mundësitë më të mira. Edhe pse shumë nxënës zgjedhin që të vazhdojnë studimet në shkollën profesionale, sërish qyteti e vuan një mungesë të theksuar të punëtorëve në shumë fusha profesionale për shkak të emigrimit masiv.